Ka nisur asfaltimi i rrugës në fshatin Gjonomadh. Një investim i bashkisë Korçë dhe ndërmarrjes së shërbimeve publike kanë bërë të mundur rehabilitimin e kësaj rruge. Është një aks prej 1 kilometër, i cili do ju shërbejë banorëve të këtij fshati. Gjatë inspektimit të punimeve ka qenë prezente dhe kryetari i bashkisë Soti Raqfilo, i cili nga ana e tij tha se ky është një nga premtimet e mbajtura për këtë fshat. Sot jemi në fshatin e Gjonomadhit, ku kemi filluar projektin e asfaltimit të rrugës që lidh aksin nacional Korçë-Voskopoj me këtë fshat. Janë punimet cilat po kryen nga ana e ndërmarrjes së shërbimeve publike të bashkisë Korçës. Është një segment rrugor me një gjatësi prej rreth 1 kilometër, i cili do të asfaltohet për të krijuar një akses më të mirë të banorëve drejt fshatit. Ka qenë kërkesë e hershme e banorëve, cilët ma kanë përsëritur këtë në gjitha takimet dhe gjesat që kemi bërë, dhe jam shumë i kënaqur që këtë kërkesë po e realizojmë. Sot takova edhe një grup banorësh të Gjonomadhit, ku diskutuam për këtë projekt. Banorët më shprehën kënaqësinë e tyre për këtë projekt i cili po realizohet, ndërkohë që më paraqiten edhe kërkesat e tjera që kanë drejt bashkisë me qëllim që projektet për përmirësimin e infrastrukturës, kryesisht infrastrukturës rrugore, vazhdojnë edhe në pjesën brenda fshatit tani. Besohet se nuk më kundërshton asnjëri për këtë problem. Gjë këtu je shumë në rregull. Shumë mirë. Ja, transportit të furgonit që i dhe lishencë, që i dhe lishencë, ne. Edhe pra të gjenë faleminderit. Përveç rrugës, së shpejti nisin edhe punimet për ujësillësin në fshat, një problem i hershëm për të cilin pritet të jepet zgjidhje. Me përfundimin e projektit të ujësillësit, i cili do të fillojë brenda muajit tetor, ne do të shohim pastaj edhe mundësinë e ndërhyrjes për rehabilitimin e rrugëve brenda fshatit. Pra janë dy projekte për Gjonomadhin, asfaltimi i rrugës që po kryhet tani dhe ujësillësi i fshatit që do të fillojë brenda muajit tetor. Bashkia e Korçës do të vazhdojë me projekte në të gjitha fshatrat, në të gjithë territorin e bashkisë. Kërkesat janë të shumta, nevojat janë të shumta, po besoj se në bashkëpunim me banorët do të evidentojmë ato që janë kërkesat kryesore dhe pastaj do të punojmë për të shndruar në realitet të prekshëm për këto komunitete.